A është ndërmarr aksioni në Lazarat për të bindur Bruxellin në këto pak ditë mbetura për paravendimit për statusin? E pyetur nga Channel One, Ministria e Integrimit Kleda Gjosha gjatë një takimi me gazetarët, deklaroi se Lazarati nuk po përdoret për të bindur Bruxellin, por ishte pjesë e zotimit të qeverisë për të goditur trafikun e lëndëve narkotike. Ajo që ka mund të them është bërë një punë shumë e madhe dhe një strategji e punuar që nga momenti i parë i marrjes së qeverisë për ndërhyrje në Lazarat. Nuk do të thoja asnjëherë se kjo është diçka për të shfrytzuar para statusit, apo është një aksion për ta shfrytzuar për një vendimarrje pozitive për statusin e vendit kandidat. Lidhur me ndonjë frym skepticizmi të mbetur ende, si edhe për mundësinë që mosmarrveshjet me kompaninë Çez Shpërndarje të ndikojnë në minutën e fundit në vendimin e çekisë, Ministria e Integrimit përgjigjet kështu. Ju përmendët pak dhe Çezin dhe çekin, është që unë shpresoj që vendet të mos dalin jashtë procesit dhe mos të bëjnë Shqipërinë apo edhe vendet e tjera të cilat aspirojnë të jenë pjesë e Bashkimit Evropian të humbin besimin te procesi i integrimit. Spanja mund të ketë shfaqur disa problematika, por ende nuk është deklaruar qartë për problematikat që ka dhe që ngren, por ato nuk janë të bazuara mbi procesin e integrimit. Dhe përsa kohë nuk janë të bazuara mbi procesin e integrimit, unë do të thoja që është diçka të cilës nuk duhet të japim rëndësinë aq të madhe të momentit. Nëse më 24 gjershor Brukseli i thotë sërish jo Shqipërisë, sipas ministres Gjosha do të humbiste kredibilitetin në këtë proces.